والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده وحبيبه ورسوله Lavdi qoftë vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Lavdi qoftë vetëm Allahut, që themi Elhamdulillah, Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Salavatet ja qejmë selam të dashurit ton Muhammed Mustafas, alayhi salatu wassalam, për të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala ka thënë prej mbi shtatin qiell, Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salavatet për aja qëjmë përshëndetjet tona më të përzemërta, në të formën pejgamberi që është në ka mësu, me thonë Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallejta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, inneke hamidu majid. Dhe se armiqësi, dushmënllëk, nuk kemi ndaj askujt. Jo napse nuk kemi, por feja jon nuk na lejon me qenë armiq të askujt. Prandaj kjo që pëndodh aty këtu prej popullatës tonë, që ndodhi herën edhe të fundit tash në Frankfurt të Gjermanisë, jo na që nuk e pranojmë një krim të tillë, po feja e jonë nuk lejon me zgat dorën në njerëz të pafajshëm. Feja s'na lejon, se ne jemi muslimin. Feja nuk na lejon as një gjë të keqe me bon ndaj as kujt të pafajshëm. Kurse në kohë të luftës feja na urdhënon dushmanin me e shkatru. E kush vdes është shahid. A kështu me bo, se kur që bani kjo herën e fundit në Frankfurt para 3-4 ditëve, kjo Kosovarit, tash kushot e konsh nuk e dit, ashtu me bo, e me të mytë, Allah i në rutje, kriminel jeti. E feja jonë, krimin nuk e duran. Na jemi popull i paqës me Kur'an, jo me dhun, me libër të Allahut. Allahumma anta salam, wa minka salam, te barek te ja dhel gjelali vel ikram. Prandaj na nuk jam armiq të askujt, vetëm jemi armiq të zullumqarve. Allahu na ka obligu neve me qenë armiq të zullumqarve, të atyne që bajnë zullum në fytyrë tokës. Pra krejt ummeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam janë armiq ndaj zullumqarve. E këtë armiqësi ta imponon e keqja për balteje, se nuk jemi në start armiq, për ta imponon e keqja. Nëse një kryetari Libis 40 vjetë ka vjedhë, shka bën populli? Për e mitë popullin e vetë më aeroplana. Shka bën populli? Nëse një shka, neve në uqumë aeroplana, helikoptera, në bombardoj, na me thënë, urdhëni peke? Jo, atëherë Islami thot, qonu, por t'i mbrojtur 4 vlerat që i dini të gjithë, ju këmë thonë sa herë, po ndoshta i keni harru 4 vlerat, me cilat jeton çdo popull në fytyrë tokës, e 4 vlerat tona janë, dini, vatani, morali, ekonomia. Marin mend, dini, vatani, morali, ekonomia. Këto janë 4 vlerat me cilat jetosh. Si mos të kije këto njënën për në 4-ve që se kije, ti nuk je gjallë. Allah i gjallëroft. Të ndëruar musliman, kështu e fillova hutbën apo ligjëratën e sotit, kurse sot do të bëjmë fjalë dhe ders, jo për çdo që fillova, po qëllimisht tash kështu, se dikush na sulmon, sidomos nëpër internet, me lexu komentet e atyre të pandershmeve, të pamoral, çka s'na thënë fjalë të këqija neve.
hoxhallarëve, se janë mësua me, jo hoxhallar, janë mësua me komunizëm, me ateizëm, me laicizëm, me marksizëm, me izamizëm, më mësua populli tash 100 vjetë, kështu që nuk po ndryshohet ambienti i me një hershëm për 5 vjetë apo për 10 vjetë. Allah e udhëzov gjithë këtë popull dhe ummetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kurse sot do t'ja kushtojmë enkas 8 marsit. Zdja i keni ble lulat për gratë dhe për nonat, ama tash sot do t'ja kushtojmë çfarë lula kena me ble. Atë plastikës gjekiqenit a originale. Allahu subhanahu wa ta'ala në suratul Isra në ajetin 23 dhe në ajetin 24 thot: Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allahu po urdhënon në Kur'an dhe obligon që mos të adhurohet kush tjetër veç Allahut. Kush e meriton me adhuru? Hajtë trego. Më ju përkull kuj që ti vorrit? Pisha dhe gjahila, për hecin këtë pari pënalet të vërë, për bënë qështë. Subhanallah, disa munges, kësa i thënë fabriqki defek. Ka i shkreti defek në kokë. A i qetri fëvjan pja kalzën asaj gjomës që ja kemi qitë libren. Fotokopje për bënë, pëse? Me qitë mësu si not atë pyetjet e lehta në shkollë. Marrë moment, ai që ka këtë besim, a mëson, edhe kur delet bëhet diçka që ka bën në popull, qaj. A mëson një herë, marrë moment, edhe kur t'ja japin qatë diplomën e fliqt, qatë diplomë të fliqt, me vjedhje dhe me rishfet, e me ngjëtësi, çka i bën popullit ai? E qaj, ja harron gërshonet edhe kanopin në bark në operacion njerit. Allah ja mësoft dinin juve dhe vladëve t'juj. Wallahi, ngoni këne djem, ngoni mirë, se cili që e kini ka një shoq, apo grue, shoqe, apo motër, apo vlla, se cili që ka që si besim të mbrapsht, ju kini mu përgjegjë para Allahut, pëse s'ja kini qelë sytë ati të shkretit. Para një 13 mujve, 14 mujve, mora një fugan, kombi, plot me malë për e qojnë në rrethin të Kuksit, me një fshat. Ai që për ju qoj ndim, atë dit, po thët, me plot gëzim, eja, shka kemi na. Hajtë, ku po më qonë? Hina do së kake, qështu më, dole. Kërë më qaj, një 3-4 vorra ati, të më liu me një havlik. Qëshka kemi na, tha? Besimin vorras. Shka kishit ju, tha, lëmës t'ju shka paskit. Po dhe na kemi. Kretë kur i qesh mja qështu, ashtu në këjshi i kam. Bile 3 qeshit ati kam këjshi, shkijet katolik të muslimantë. Shka kemi na, tha këqyrë. Në të shëpash, ku është herifi defekt 50 vjeqara, apo 100 vjeqara, apo defekt brez pas brezi. Thash, o, ti filan. Pse që këtë fuganin, që të kombin, në kombi ata fugan pëjthën. Me pas dek unë, a kish ecë ky? Tha, jo, kësë kish ecë. Mes pas dek unë, i dekt, a i kish pru këto ndihma ky fugan? Jo. E masit des unë, si des,
Atë bjerë ty kush? Jo. Po ky i dek ti shka pju bjerë juve? Po valla mire ki. Qiqan. Prandaj, o shqiptar, o musliman, e kje një vlla, një motër, një grua, një nan, një bab, një tezak, një. E ka këtë besim, pytësh para Allahit, aja ke qelë sytë ati që qanit shkret, sa kujton që i dek ti kam i dalë zët gjallit. Apo kujtoni edhe ju të vjetrit që ata kanë botë shka këtë. Se kemi disa të vjetër, pse i kanë lënë pra këta. Po i gjahillëk i lënë, pse? Gjahillëk i lënë qësh? Qëtu të minarja kër arda gjeta unë këtu një. Më thëshin, mos e ngucë këto se i fort o ky. Thash ma i fort se Rakovica e Beogradit, a? A i se dite i shkreti Rakovica shko është. Prune e traktora, bagerin e hoqa, i dop të konë zajf, jatha so konë këtu, ka shku turizëm dhe kundë. Me që si pralla kanë majtë popullin, edhe ka pas hoxalar, pralla kanë kalzu në popull. E ju gjemati që po vini një mahallë që tu pëngoni, e ka njëherë ka pak edhe hoxalarët pja ndrejmë për mi u freskua, si sot një avë, që i patëm atë vlaun, në besofshim kam brapshta në kuku për neve. Allah i në udhëzoft, ja Rabi. Allah i në udhëzoft dritën e Allahut me e pa. Allah i në udhëzoft me hec, me Kur'an e me fjalë të Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam, e jo me prallat tarikateve, e dërvishve, e qëshit shka kanë mjellë në këto tokë, tash 100 vjet e sa. Allah i e pështoft këtë popull. Qka po thot Allahu në Kur'an? Wa qada rabbuka alla ta'budu. Allahu po ordnon që mos ta adhurohet kush veç Allahut një. S'ka kush adhurohet tjetër. Kemi adhuru babën tanë, nënën tande, gruan tande, vajzën tande, vllahën tande. Kush ka ne adhurojsh ti tjetër? Apo ngoni hala enveristat e komunistat e titistat kur po shkojnë në vorë par dëvorit dëshmorit, një i parja i po thot kret, gjahillëki. Lavdi, ata këtë, lavdi, kujna lavdi, që ti qka deka, jo, lavdi vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala, po këti shka mi bo që ka himrana. A ti thëmë, Allah i a falt gabimet e bënft shëhit, ja Rabbi, Allah i bënft shëhit jasharajt, që nemën të jasharajve halkit me kongë po fitojnë pare, po kuj Adem jasharajve qitë pare, jenë bo milionera. Nusët e Kosovës të e kënu Adem Jasharit. E qeveritarët për shkojnë pare vorrave, shkote njëherë të i Rogovës, e njëherë të Jasharit, e të njëherë dëshmorët ka janë, lavdi, këto për me marë votën për popullit që qyre dhe mek, sa tamam kjo e ka, para si cilit vorri kanë boren, lavdi, jo vallahi s'ka lavdi, nuk ka lavdi, a i ka nevoj për rahmet, Allah i boft rahmet për ta, e lavdi vetëm ati që nuk vdes kur. Alhamdulillah, se lavdi dhe me thonë, Elhamdulillah, lillah Allah. E ti si ti thuash, Elhamdu li Adem, Elhamdu li Zafir, Elhamdu li Ramadan, Elhamdu li Mazlan, Elhamdu li... Shka e të folë ti? O, robi Zotit, kupto lavdi kuj, vetëm Allahut gjelle gjelalu, më shko me i bo shirk, ortak Allahut para do një vorrit, e me ja bo kështu, se kërkuj nuk i përkulemi, vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. A kuptuat qëta? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya. Mandej, mas Allahut lavd, wa bil validejni ihsana, babës edhe nanës mi bo mirë. Babës edhe nanës mi bo mirë. Sa mi bo mirë, bre vlazën? O gjëmat, ngoni këni sa mirë. Sa mi bo mirë babës edhe nanës? Sa? Ke pa e vladin e vogël kër e kije, hanë që ta, hanë që ta, habe me që ta, ban që ta, a i 100 herë pja bon, kjo petë qefin pja bon. Baba i vetë një herë mës mja bon,
hiç si ban edhe prap qefin si a ban. Ngoni këne çka jeni ju këtu. Edhe i keni kush e keni babën në gjallë, apo gjysh dhe gjyshe gjallë, se si në vend prindve i keni, apo vetëm babën gjallë, apo vetëm nënën gjallë, ktheni ju në respekt, ktheni ju në respekt. Wallahi mos t'ju thehet babës as nënës qefi asnjëherë, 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 asnjëherë. Ka të Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, sahabi ka të Resulullahi ka thonë, ja Resulallah, këm dalë me të bashkan gjitë ty e në hijret, në shpërngulje prej Mekës në Medina. Se Allahu ata që po bojnë hijret, po ish përblen me gjennet, kom ardhë ja Resulallah, ty me të bashkan gjitë, tha që shikelon babenon, tha i kom lon të kojt i dhnuam, tha ktheu që shike bo me kojt, ktheu edhe boni me kesh se hijreti joti është me i bo babën edhe nënën me kesh. Ju sa herja keni thuj babës edhe nënën së qefit. Bonement o musliman, pe i thamë edhe vetit edhe juve, nëse ja ke thuj qefin babës edhe nënës apo njonit pi dyve, edhe ata jenë i dhnue, edhe kanë bo, s'kanë folë. Ti ku të të shkojsh prej kësaj, thonje stakfirullah, thonje stakfirullah, qile gojër, thuje stakfirullah, ja Allah ne fal gabimet, ja Allah ne fal gabimet, se nuk ju kemi dalë hak babës edhe nënës, Allah ne fal gabimet, ja Rabbi. Tha ktheu të baba dhe të nona, që ke bo me vaj, me lot, kthejmë bëj bo me kesh. E hijreti jëtë ashtë nëse babën edhe nonën e bëjsh me kesh. Mës të folim fjalë të cilat i kemi nije për prindët e tyne që ka unë ma keq kanë folë. Allah i në rritë. Atash, politika aktuale e vendit, me televizora, me internet, me Facebook, 8 marsi. Shka është 8 marsi? Kush e kanë nreq këtë 8 marsi? Këtë 8 marsin e kanë nreq qufaret e Evropës, kur e kanë lënë respektin e babës edhe të nënës edhe të gruës, shka të bëjnë hajnë njëherë në vjetë të bëjnë bilen një 8 mars, në t'i kthehet le ta mashtroje babën edhe nënën me një lullë të plastikës, apo qoftë edhe original një lullë, nënën e të kthehet. A i kthehet barku nënës edhe njëherë. E kanë pyet Resulullahin sallallahu aleyhi wasallam, ja Resulallah, cili gjunah është më i madh, cili gjunah është më i madh, ka thonë Allahut të i bën shok, ortak në adhurim. Mandej ka thonë babën edhe nonën të ofendojsh, mos të respektojsh, më i madh i gjuna. Mandej të dëshmojsh rrenjshëm, të rrenjsh, dëshmi të rrenjshme, ispatlek të rrenjshëm. Prandaj o vllazën, këto që po vinë ditët e ardhshme, këto janë rrena politike. 7 marsi dita mësuesnave. Qeveria ka kënaqur për mësuesnat. Deputeti i merr 2.000-3.000 euro, mësuesi i merr 200 euro, 250 euro. Unë e çuditëm me njerëzit tanë. Qysh po ta nxen goja me thonë, qysh po ta zën goja ndërgjegja jote, ti mi marr 10 rrogat mësuesit, apo 10 rrogat policit. Qysh po ta zgat zotja dorë, e s'po ta paralizon mi marr ti 3.000, a i mi marr 300. Allah i na udhëzoft në rrugë drejtë, ja Rabbi. Ndoshta po tham me plot arsye, Allahi e udhëzoft qeverinë e Kosovës.
Inshallah kjo qeveria re që ka ardhur inshallah punon më mirë. Inshallah, thoni amin, inshallah. Allahi na ju zoft, inshallah punojnë më mirë, ja Rabbi. Allahu në Kur'an pra po thot, wa qada rabbuk, Allahu po urdhëron që të adhurohet vetëm Allahu. Mandej të respektohet baba dhe nona. Do më thonë, si kur dyshinat binarit. Urdhni Allahut po thot, mur adhuru vetëm Allahu. Mandej, mur respektu baba dhe nona paralel. O insan, qësh po qohësh ti në mëngjez, me një rendi me pi kafën e sabahit me trafik, që ty me do një kafe, me do një dishka, edhe paqetën e cigares me një herë, edhe po kthehesh të shtëpia e babës e as nonës, e as babës, e as gruës. Një të plitë nxehtësën pja blesh. A një euro e gjysë paqetën po e blesh, ase 2. Edhe kafën, bile duplo kafe, se po i duhet një 5-6 cigare mu zeherua me sabah mu helmu. 5-6 cigare me 2 dupli macchiato. Një 2 euro, 3 euro me sabah. Baba e nona hase gruja ja gjon qarën. Edhe gruja s'po i do vjerin. Se po e she që i burri është me defekt të fabrikës. Mos ja i babë nonës pido dhe unë, si do unë, si kom kërshon. Që kjo dini juj, që kjo feja juj. Feja e njonë nuk mbështetet në plastikat kinës, në lule falcë. 8 marsi jonë ndaj nonave tona është 365 ditë. 8 marsi jonë ndaj prindve është 365 ditë. Ola të kullehuma uff, e mos ju thuj as uff. Warhamhuma, ban mshirë ndaj tyne. Mshirë ban. Pse? A i plak, nona plak. E derdhen qajen, e derdhen supën, e derdhen përsheshin që ja ke bon. E së nëmbrohet, ti me një rendi për reagosh për të këcen kanari, këshire mirë! A kur po e derdhen beba, me një rendi grue mule, një asi parfum të lagët, që po e marajnë që tash atë farletrat. Mule grue, po qohët pesh për bebën, pesh o qu! Peshë që e pampersat 10 eurove, 15 eurove. Peshë që për e vlad. E vladi nuk të qonë në gjenet, kurse respekti i babës edhe nonës të qonë në gjenet. Ka thonë pejgamberi jut alayhi salatu wassalam, el gjennetu tahte akdamil ummahat, gjenneti është nër kamët e nonës, në respektin e tine. Qështu të regon ju grave që janë shpia? Me selam temin, tregon ju nënave t'juja, grave, vajzave, motrave, që të fjallë tregon ju edhe vetë praktikoni, e Allah ju një moft. E më shkoni jashtë pijamis me dal, a nitet qka tha, qka po vikete, qka po bane, qka s'po bane. S'ka nevoj këto komente me mi bon fare. E pe këqyrish, fmin sa shumë. E baban edhe nënën? Nëna jeme njëherë mu më tha, tash e dek që sa vjetë, kur i dojsha fëmijët e mi të vegjët kur ishim, ajo më ka vrejt, më një vrejtje të nanës që e vrejnë e vladin, masi i kam dujt e i kam puth fëmijët, e tha mërbir, edhe unë e tha ty qështu të këm dashtë të këm puth. Kthen ju prindve, ku shikrini prindët, babë dhe nënë, kthen ju në respekt. Kthen ju në respekt. Vallahi një kafe, kur gjonës është një kafe, 50 cent. Të dikush në është, kurse ka dhe 50 centi. Unë e i kam. Po kur po më jep, djali jam një kafe 50 cent, edhe pse i kam unë, edhe i ka, unë po më vjen mirë. Po ai që si ka! Edhe s'ka gjetë respekt për e vladit. Kur ti kthehet e vladi,
e thjanie, aromën, erën e vladit, duke i thonë, o babë, o nën, shka i bën zemra e vladit, e shka i bën zemra e babës e nanës, që ka hu respekti, e jo me i thonë babës vetë, plaku, ki plaku, po kusho thash ki plaku, se baba jem, po thuj baba jem të thaftë goja, plak për mua, për ty babë, edhe nën, prandej jemi në qëtë gjendje ku jemi, vallahi para 3-4 ditëve lexova një punim të një dietarit në internet, e lexova çtu poshtë që kam internetin, një prej faktorëve, një prej shkaqeve, një prej plot shkaqeve të shkatërimit qeverisjes së Egjiptit, se kryetari i saj, që ky Hosni Mubarak që s'më returon mja përmend emrin unë hutbe, kishte qenë arrogant ndaj prindve të vet. Në internet e lexova, një akraba i veti e ka shkruar. Ajo mesele më para 80 vjetë. S'ka para 80 vjetë, para 800 vjetë. Nëse nuk respektohet baba dhe nona, a lihet baba pa parë në gjep. Po i ka 45 euro. Po ti sa i ki? Ty po të hahet një 3 leqe. Aj një leqe në të haje ma lirë një ose 3. Prandaj ndëgjoni që të fjalë temen, e inshallah thëmë diçka. Se cili e dini prindët e vetë, shikeni, zgat një dorën në gjep, e jip një ka një 10 euro, ka një 20 euro, e ka një shok do me qarros, e ka një jaran, për do me pi një kafe, diku me bo një mohabet. Unë edhe pse si ja lejoj kuj duhanin, se nuk ja lejoj, ajo është dohan gjitha, shumë 70 vjetë, së më pjam qelim ja fik. Do me pinë cigare me një shok të vetin, ati në të rinë, të bëjmë mohabet. Po do mi thonë, hajde në kafe se ka asë një centi shkreti në gjep, a djali vetë lavdrohet me qëfar makinet madhe, ka bleju lavdrohet shokve, a baba i vetë si dilen gji, 10 euro se ka në gjep. Kthen ju prindve edhe njëherë, Allah ju një maftë, edhe thoni stakfirullah, kush kini bo nga pina. Abdullah ibn Mesudi thot erdha te Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe I thash ja Resulullah, o I dërguari I Allahut, ejul amali ahab ila Allah, cila punë është më e dashme te Allahu? O Resulullah, cila punë më e dashme? Thot pejgamberi, as-salatu ala waqtiha, namazi në vaktin e vet. Kur të vjen namazi, pse namazi në vaktin e vet më e dashme te Allahu? E kuptuat pse? Pse namazi më e dashme te Allahu? Sepse Allahu po të thret në atë kohë, Allahu po të pret. E zoni ka thirr, Allahu po të pret. Ti s'përshkosh në takim me Allahun. Ti një femën me dale me të thonë takim që ka që mos më shkuat ti dhënohet, edhe prishesh për atë shkojsh për Allahin s'po vish. Në Facebook të kam thirr, në faqe zez. Ma e dash me punë të Allahu, namazin kohën e vetë. Mandej cila ja Resul Allah, mandej tha respekti I babas dhe I nanës. Mas namazit në vakt. Mandej gjihad fi sabilillah. Gjihad fi sabilillah. Dhe në hadithin e tretë, të cilin shkurtimisht po e majmë, pasi që koha në kaloj, tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po tregon Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, me rastin që I ka ndodhur në hutbe. E kanë një sahabët të thonë, amin, amin, amin. Edhe e kanë pyet. Ka hyp pejgamberi sallallahu alaihi wasallam minber në hutbe dhe ka majt fjalën, edhe kanë një sahabët 3 herë të thonë amin. Mandej e kanë pyet, ja Resulullah, çka kanë ato 3 herët në hutbe amin, amin, amin?
Tha para prej tyne, më erdhi tha Gjibrili alayhi salatu wassalam edhe më tha, kush i ka nxonë prindët gjallë, apo njonin prej tyne, edhe ka hinë xhehenem sebeb mos respektit, Allahu e ka larguar rahmetin prej ti, pse se ka bon respekt babën edhe nanën, e më tha thuj amin, e unë e thash amin. E dyta, do më thonë të babat e nana, e dyta, sa ai që ka hyj muj Ramazanit, e nuk janë falë gjunahët, të bon prej zjarnit xhehenemit, Allahu e ka largu prej rahmetit e vetë, sa thuj amin, sa thash amin. Fjala amin, përgjigju ja Rabi, mallkim prej Allahut, lanet prej Allahut, pse Ramazanit s'ja ka bo hizmetin që shduhet. Edhe treta që këto popullion shumë pak e din, populli si popull, ju e dini me siguri, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka meritu dënimin e Allahut, që ka thonë amin, qaj që mu ka përmend emni e salavat s'po qonë. Prandaj mësone gojen, o xhamat i jeni mahallës, mësone gojen, ushtrone gojen, sa herë përmendet pejgamberi, thoni alayhi salatu wassalam, ose sallallahu alaihi wasallam, ose Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, as po nanini gjatë sa herë pe përmendim, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Këto tri gjërat që i ka përmend Resulullahi sallallahu alaihi wasallam në hutbe. Edhe një lajm të shkurtër po vapi prej internetit që lexova, edhe më erdhi shumë mirë, inshallah e bëjnë edhe me shihati janë. Me siguri ata kanë nije se me shihatin e Bosnës kanë mohabet normal, me vllazërit e tonë. Në Bosnë me shihati i Bosnës, këto ditët që kaluan, këto 2 javët, kanë marrë vendim, akcion, me letra, me dhurata, me kret, me dalë në kret popullatën muslimane, me unë njoftuar me Resulullahin sallallahu alaihi wasallam. Motoja e kësaj, Assalamu alejke ja Rasulallah. Allah ju ndihmoft vllaznive tonë në Bosnë, Allah ju ndihmoft edhe vllaznive të bosnjakëve në Kosovë. Allah i na ndihmoft edhe neve dhe atyne, edhe udhëzoj gjithë umetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që të njoftohemi mirë me Muhammed Mustafa alaihi salatu wassalam. Wallahi, me ditë na sa duhet umeti ku jemi, na duhet me punu më shumë. Allah i na mësoft me punu më shumë, ja Rabbi. Një rast shumë i çuditshëm është në Jordani, në Jordan të Arabisë. Krishtian emnin Muhammed. Po ti krishtian emnin Muhammed? Ai po jeton në mesin e muslimanëve. Pse ti krishtian emnin Muhammed? Sot po i Muhamedi që kret. Normal është thot ai, far njeri i mirë kon, këtë që pëdojnë, pse mos më pas unë emnin e atij? Pse mos më pas unë emnin e atij? Që kemi në emnin Isa, të pejgamberit Isa alayhi salatu wassalam, ai thot, pse mos më pas edhe unë emnin Muhammed? Ai vetëm krishtian, emnin e një njerit shumë të mirë. E këtë të na, në vend se me lakmua emnin Muhammed, e lakmuin emnin Ronaldo dhe Ronaldinho. E lusim Allahun Jalla Jalaluhu më na mësua khairin ya Rabbi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Thoni astaghfirullah. Ja Allah, na i fal gabimet. Ja Allah, na kthe në respektin e babës dhe të nonës, dhe çka kemi bën prej të këqijave, ja Rabbi, mos na largo prej kësaj xhamie, pa na i fal ato gabime. Wa sallallahu ala sayidina wa nabina Muhammed. Lutni Allahut subhanahu wa taala falje prej gabimeve, ka thon pejgamberi alayhi salatu wassalam, ai që i lutet Allahut më ju fal gabimet, bëhet I pa gabime. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi ejma'in. Kër është në pyetje raporti babës dhe nënës me evladin, edhe evladi raportet me babë dhe me nënë, shumë duhet më fol, për arsye se o largue evladi prej prindëve.
Për arsye pse u largu, se po e merr tërbijen prej televizorit, prej filmave, prej gazetave, prej revistave. Do më thonë, e vladi sot po edukohet, po bëhet tërbije prej medjave elektronike dhe të shkrume. Edhe në shkolla që kemi na, shkollat e Kosovës, arsimim kanë, si kur që i kemi thonë çdo herë, arsimim kemi. S'ka analfabetizëm në Kosovë. Arsimim peke, amo edukim jo. Allah ja mundsoft qeverisë me pas edukatën fetare në shkolla. Se edukimi fetar e nreqen edhe presidentin, e nreqen edhe atë fëmijën në shkollë. Vallahi. Po për çka e nreq? Sepse ky libër i Allahut është prej mbi 7 qiell i shpallur për edukim. E ka thonë Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam, njeri i shkretirës, Resulullahi ka thonë e jo unë, edebeni rabbi, fa ahsene te edibi, me edukoj Zoti im dhe ma mirësoj edukatën. Kush ja mirëson edukatën, ma mirë se fjala Allahut xhelle xhelalu. Kush mundet me të bëjë tërbije, ma shumë se fjala Allahut. Allahu na boft të fjalës Allahut inshallah taala. Po thot pejgamberi o vllazën në një hadith të cilin e kemi spjegu heret, por në vijat shkurta do të përmendi. Në një tregim të cilin e tregon Hazreti Umeri, thot e ndëgjova Resulullahin të na tregua, sami'tu Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam. E pejgamberi çka ju ka tregua? Ju ka tregua 3 njerëzit të cilët kanë rënë në zër, kanë ecë në rrugë e i ka zonë nata, jenë kthyer me një shpellë me bujt, kanë hi me një shpellë. Në shpellë o rrekullua një guri i madh dhe o ka zonë derën e shpellës dhe kanë me të mbyllur. Edhe su ndalin prej asaj, s'mun e shtyjnë atë shpellë. E kini një hadith, këtë hadithën e kini më shumë vendet të shënuar. Jenë konsultuar me zveti çka të bëjnë, kanë pru vendim që se cili prej tyne me bo një dua në emën një të punës të mirë që e ka bo. I pari për thëtë e ka bo duan, ja Allah. Çka ka bo? Ka qenë me bakti, ka rujt delet. Kur ka ardhë prej deleve, ka pru tomël, qumsht. Ka ardhë të shpia i ka gjetë babën edhe nonën vonë i ka gjetë në gjumë. Mja dhonë tomlin, po duhet mja u prish gjumin. Ani vetë ka najtë pa gjumë, deri, baba nona e në qunë nga gjumi e u ka dhonë tomlin. Ka thonë, ja Rabbi, si ta këmbon për hatër tënë, ja Rabbi, qelna këtë tunel, këtë shpel, ka lëviz guri një fije. I dyti, është bo marak dhe një femën. është bo marak. Ka kërkuar me bon zina me tonë. Ajo se ka pranu. Mandoj ajo ka ra në një zorë të vështirë të mjetëve. Ka ardhi ka thonë minimu. Ky ka pas kushte. I kam një mu, ajo ka shpresu që masi i kam një mu do të shfrytëzoj. është largu prej haramit. Ka thonë ja Rabbi, si t'jem largu prej haramit për hatër tonë në qelë rrugën, jo qelë edhe pak shpella. Dhe i treti, e ka pas një rroktar, e një dit i ka punue gjysdite. E i ka thonë ati rroktarit, merre këtë gjysdite në hakin që ke punu të une. Si të konë dita 20 euro, që 10 euro. Jo, ka thonë, s'po e marë. Edhe ka shkua pa e marë. Sa i ka menu me marë këtë ditën. Se gjysdite i ka shku. Se ka marë, ka ardhë marës disa viteve. E ky atë hakin ja ka rujt e ka bon viqa, lope, dele, o mush, mas shumë viteve, kur ka ardha i ka thonë, hajde këtë vitë që këta marë hakin, kur ka ardha e ka pa, sa ja ka rujt hakin, e ati hak që i ka thonë, kjo hak i ytë që o rrit, ka thonë, ja Rabbi, si t'ja kam rujt për hatër tënë, në qilë rrugën, o qelë kretë kjo shpel e ka ndalë. Kjo një, e dyta o vlazën musliman, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, tre insan, Allahu s'ka me këqyr ata ditën e kiametit. S'ka mi bon rahmet s'me këqyr ditën e kiametit. I pari është ai që Allahu s'ka me këqyr, ai që babën edhe nonën e ka i dhënua.
Allahu s'ka me këshyr ditën e kiametit. Ai që është arrogant ndaj prindve, Allahu s'ka me këshyr ditën e kiametit. E dyta, që s'ka me këshyr ditën e kiametit, ka me i largu pi rahmetit, alkoholiqarin, rakigjin, mudminu khamrin, konsumatorin e alkoholit, Allahu s'ka me këshyr. Ja ka bon haram, ai po e përdosh. Dy, edhe e treta, që s'ka me këshyr Allahu Gjelle Gjelaluhu ditën e kiametit, el-Mennan, ai që barën fjalë edhe i prish muslimantën e mezveti. Ka dhe shumë që ka për më thonë, inshallah gjumajave tjera, Allah i na mundsoft me bon këtë hajr para juve, Allah i më mësoft mua dhe juve, Allah i më uzoft mua dhe juve, Allah i na uzoft gjithë neve dhe gjithë umetin Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم اعز الإسلام والمسلمين اللهم عالي كلمتي الحق والدين يا رب العالمين اللهم ردنا وشبابنا إلى دينك ردا جميلا اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسلب وقت الناس إيماننا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم ثبت قلوبنا على دينك يا رب العالمين اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزد لنا من لدنك علما يا أكرم الأكرمين وصل اللهم على سيدنا ونبينا محمد وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون